Rinisin aksionet në teren nga administrata tatimore, shkak është bërë ulja e gjirës të deklaruar prej bizneseve. Zëvëndës drejtori tatimeve Gjavit Curi deklaroj se fokusi do të jetë në kontrolet për lëshimin e kuponit dhe deklarimin e punonjësve. Këtyre dy muajve, gjatë muajt nëntor dhe dhjetor, të ushtroj verifikime intensive në teren, pranë të gjitha njësive të hapura për publikun, dhe për këtë ajo ka angazhuar të gjithë strukturat e saj të hetimit tatimor dhe të zbatimit në teren. Këto kontrole do fokusohen kryesisht në qendrat e qyteteve, në qendrat kryesore të qyteteve, por do shtrihen gjithashtu edhe në zona ku ka intensifikim transaksiones, siç janë. Numri 2 i tatimeve paralajmëroi se në rast se do të konstatohen shkelje, atëherë do të ketë edhe penalizime. Ky abuzim është me pasoja të dyanshme, jo vetëm për buxhetin e shtetit, sepse këto tatim pagues që nuk lëshojnë kuponin tatimor, sigurisht fshehin detyrimin e tyre tatimore, pra bëjnë evazion fiskal, por nga ana tjetër ato abuzojnë hapor edhe me konsumatorët, pra me qytetarët. Sipas ligjit, në bazë të shkeljeve, bizneset që nuk lëshojnë kupon penalizohen me gjop deri në pezullim të aktivitetit.